Okej, histori nga jeta. U bë disa ditë radhazi që mbaroj punët që kam për të bërë dhe nisem për të vajtë në shtëpi dhe në vend që të shkoj te shtëpia ku jam duke qëndruar për momentin, shkoj tek shtëpia ime ku po punohet dhe unë nuk rri. Shkoj deri te parkimi dhe para se të parkoj, gjithmonë, po është dita e 4 e 5, që është e përditshme në gjithë kjo javë. Edhe, po prit se unë nuk rri këtu. Pse erdha këtu? Dhe marr prapë rrugën nga para dhe nisem për tek shtëpia. Çfarë do të thotë kjo? Që mezi po pres sa të futem te shtëpia. Në çfarë etape jam kur do futem? Për momentin zgjodhëm bojrat sot. Do lyem edhe të shohim me kismet në fund të prillit. Do futem.